Çka mund të presim? Grapeland ka qenë, do faktikisht ka qenë Rahoveci i kaluar, i para disa viteve. Ata besojnë në vetën, besoj që kanë mu mundu me bo një ekip konkurruse, po tash mvaret krejt edhe prej buxhetit edhe prej organizimit mbrendshëm të klubit edhe prej njerëzve të cilët punojnë në klub edhe çka kanë me pru prej prurjeve. Lojtarë vendor për momentin unë nuk di që kanë naj kvalitet të shka, kanë cilësinë mesatare, mirë po nuk e kanë naj lojtar që mundet me thonë mu mbështet ekipa në lojtarët vendor, tu e pas parasysh që kampionatet tona po i dominojnë, faktikisht po i kryjnë lojtarët vendor, edhe pse lojtarët e huaj janë tre, mirë po lojtarët vendor po janë ata barometër, ata të cilët po e Po e bojnë dallimin. Dallimin. Okej. Blerim, jemi krejt në fund, simas teje, çka duhet me bo ndryshe për edicionin e ardhshëm? Mu pëlqen që Rahoveci, qyteti Rahovecit është kthyer në Superligë. Grapeland një emër interesant që ka të bëjë me rrushin e Rahovecit. Kështu është shpresoj që Rahoveci të jetë skuadër konkurruese edhe të bëjë të prishi planet edhe këtyre ekipeve tjera. Çfarë do?